A jemi në prag një ditë tjetër, e cila shumë e rëndësishme, dhe e cila kërkon prej neve agjërim dhe Allahut. Në këtë ditë është shumë e rëndësi agjërimi, është shumë e rëndësi ibadetin dhe Allahut. Kjo është dita e Ashurës, dita të cilën jemi duke e pritë që ta bëjmë ibadetin, ta fitojmë shpërblimin Allahut. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e agjeron këtë ditë, ditën e Ashurës, shpresoj që Allahu t'i afal gjunahet e vitit kaluar. Një vit falen gjunahet nëse ti e agjeron një ditë për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Çka është dita e Ashurës? Dita e Ashurës ishte ibadet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e agjeronte edhe duke qenë Mekke. A duke qenë Mekke e agjeron të ditën Ashurës. Dhe si pas mendimit më të sakt, dita Ashurës ka qenë obligim, farz për muslimand para se të bëhet farz Ramazani. Dhe kur u bë farz agjerimi Ramazanit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush don e agjeron ditën Ashurës dhe kush nuk don nuk e agjeron. Atëherë më pri farzit, a zbriti një shkallë më poshtë dhe mbetet ibadet i pëlqyer dhe i shpërblyer, po nuk arrin shkallën e farzit. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e agjeron të këtë ditë edhe duke qenë Mekke. Dhe hadithi është në Buhari edhe në Muslim. Kur arritin Medinë, a pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e agjeron të, po nuk e din të urcin, çka ka ndonë këtë ditë. Dhe pastaj e kuptoj që këtë ditë agjerojnë edhe jehudët. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pse këtë ditë agjerojnë jehudët? Pse këtë ditë e veçojnë ata, e madhrojnë ata? Thën, kjo është dita në të cilën Allahu e shpëtoi Musain alaihi salam prej Firaunit. Anë këtë ditë Allahu e shpëtoj Musain prej Firaunit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na jemi mat afërt edhe kemi përparësi ma shumë ndaj Musait se sa jehudët. Na Musain alaihi wasallam e kemi ma afër. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, pasi u pyt dhe i than, ja Rasulullah, këtë ditë që ne agjerojmë, ditën Ashurës, e madhërojnë edhe krishterët edhe jehudët. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse e mbrim vitin e ardhshëm, do t'ja bashkojmë edhe ditën e nëntë. A pra dita Ashurës është dita e 10. Për atë i thënë dita Ashurës, Ashara në gjuhën arabe do në thotë 10. Ashura, dita e 10 e muajit Muharram. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nëse mbrim, a do të agjerojmë edhe ditën e 9. Pra ditën e 10 ja bashkangjit edhe ditën e 9. Po nëse nuk e agjeron ditën e 9, a e fiton shpërblimin që i fshihen gjunahet e vitit kaluar? A nëse agjeron vetëm ditën e 10, e fiton shpërblimin? Po të mungon një shpërblim tjetër, i cili është mos përngjasimi me krishterët dhe jehudët në ditë. Nëse agjeron të 9 edhe 10, e ki shpërblimin më të plotë. Nëse agjeron vetëm ditën e 10, ti përsëri ki shpërblim të Allahu subhanu e ta'ala. E në një hadith, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e agjeron një dit para kësaj, ose një dit pas kësaj. Do me thonë, të 9 edhe 10, apo 10 edhe 11, e që ky hadith, ky transmitim është i dobët, dhe për atë më mirë është që të agjerohet dita e 9 dhe dita e 10. A dita e 9 dhe dita e 10, me agjerun këtë ditë, shpërblimi është shumë i madh, andaj prej muslimanit kërkohet ta shfrytëzon këtë ditë dhe ta agjeron këtë ditë dhe ta fiton shpërblimin të Allahu subhanu e ta'ala. A ka diçka tjetër? A vetëm ka që është këtë ditë Ashurës? Po na kemi dëgju edhe shumë gjëra tjera, shumë gjëra të mëdhaja, gjëra të çuditshme për këtë ditë.
A si kur mi ahum vlerën pak. A jo, ka shumë prej njerëzve që përmendin, ndoshta keni dëgju edhe në për xhamia tona, që në këtë dit gati gjitha gjërat e rëndësishme dhe të veçanta ka ndodhë në këtë dit. A Allah në këtë dit e krijoj Ademin, Allah në këtë dit e shpëtoj Nuhin a.s. Allah në këtë dit e shpëtoj Ibrahimin prej zjari, Allah në këtë dit e shpëtoj Musain, Allah në këtë dit edhe në këtë dit dhe gjithë historinë e pejgamberve dhe të muslimanve e fusin ditën Ashurës. Këto gjëra, këto transmitime, këto muhabete, krejt janë muhabete gënjeshtra të cilat nuk kanë bazë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo që është e sigurt, dita që Allahu e shpëtoi Musain prej Firaunit, po Nuhin alaihi wasallam a nuk ka bazë. Ibrahimin a.s. e shërëj Ejubin a.s. atë edhe këtë dhe gjitha gjërat i fusin këtë ditë për të ngrit dhe për t'i dhonë vlerë ma shumë se sa Allahu i ka dhonë vlerë. Këto janë muhabete që vinë edhe transmitime tjera, ka prej atyre të cilët thonë, ka thonë pejgamberi sallallahu a.s. a i cili lahet ditën Ashurës, trupi i ti nuk do të sëmuret asnjëherë. Një transmetim tjetër, ai i cili e ushqen një fukara ditën Ashurës nuk do të varfrohet asnjëherë. Ai i cili e fal këtë namaz ditën Ashurës e ka shpërblimin të Allahu sa 70 shahida. Një transmetim tjetër, ai i cili e fal një namaz i cili është 4 rekat, e lexon Fatihën 3 herë ajetul Kursi dhe 11 herë kul huwallahu ahad, 4 rekat, nëse i fal ti natën Ashurës, ti e garanton xhenetin. Dhe kështu me radh. A krejt këto janë muhabete. Atë që na ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është sunet me agjeru, nëse agjeron të falen gjunahet e vitit kaluar, gjunahet e vogla. Haramet e mdhaja jo, haramet e mdhaja duhet pëndohesh, distancohesh, të largohesh, të kërkosh faljet Allahu, mos t'i përsëritesh ato gjunahet kështu me radhë. Gjunahet e vogla, Allahu t'i falë nëse agjeron këtë ditë. Tjerat janë për të zbukuru atë që Allahu Azze wa Gjell ka pas mundësi me zbukuru, po Allahu e kalon ashtu si ka dasht Allahu dhe nuk guxon muslimani mu mundu me zbukuru islamin. Nga se islami është ma i bukur sa që s'ka mundësi ma me shtu diçka tjetër, aj që shton, vetëm se e prishe dhe e mangëson atë. A nuk ka vend në islam për me shtu diçka, as për me hjek diçka, nga se dini Allahut është i plot, komplet, dhe nuk ka vend për me fut apo me nxjerr as një sen prej ti. Pra me agjeru këtë dit është sunet. Ne presim këtë dit me agjerim ndaj Allahut subhanu e ta'ala. Pse? Se ka agjeru pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Përveç kësaj, përveç këti gabimi, përveç ti devijimi, përveç këtyre njerëzve të cilët e presin këtë dit, disa prej njerëzve e presin me ushqime. A për fat keq, na disa ibadete që duhet t'i bëjmë, a në filan natën e madhe duhet me hongër halvë, në ditën Ashurës duhet me hongër hashure, në filan ditën tjetër duhet me hongër diçka tjetër, në ditën e mevludit duhet me hongër paklava, e kështu me radhë. Këto dit nuk janë për me hongër, këto dit janë për me bë ibadet, të Allahu afrosh me ibadet, dhe nuk afrosh me këto gjëra tjera. Këto janë gabime dhe devime. Krahas këti gabimi, nga ana tjetër, e kemi një devijim shumë më të madh, dhe një gabim shumë më të madh, dhe një dalalet çuditshëm, të cilin sot na e shojmë me sy ton në për miliona njerëz që i thon vetit musliman. Kush janë këta? A ju gjithë i keni pa rafidit, i keni pa shijat, të cilët në ditën Ashurës të bohen dhe e rahin vetveten. A dikush han edhe pin, dikush agjeron, dikush e rreh vetveten. A, hiç pa komentu, dihet cili është dini Allahut, dihet cili është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është e qartë,
pa të komentu askush. Këta njerëz tubohen dhe e rrahin vetë veten. A thu pse? A thu pse bashkë në këtë ditë? Në ditën e Ashurës është vrah Husejni radiallahu anhu, nipi i pejgamberit sallallahu alaihi sallam, i dashuri i pejgamberit Allahut, i dashur edhe për neve, gjak familje e pejgamberit sallallahu alaihi sallam, Husejni radiallahu anhu. Dhe na kemi fol gjërësisht për historin edhe ndodhin e Husejnit radiallahu anhu. Husejni mbrinin Kufë. Kur arritin Kufë, ata që e thirën Husejnin, ata e tradhtun Husejnin, dhe nuk i dolen mbrojtje, nuk i dolen përkrahje. Çka ndodhi? U derdh gjaku i Husejnit, dhe u derdh gjaku i atyre njerëzve që ishin me Husejnin radiallahu anhu, dhe e tradhtun Husejnin. Kush e tradhtoi? Janë këta shijat e Sodit, gjatë gjithë historisë. Ata kanë qenë të njëjtë, atëherë kanë qenë tradhtar, dhe sot janë edhe më tradhtar, dhe çdo herë e luajnë këtë rol në histori kundër islamit edhe muslimanëve. Po pse rrahin vetveten? A ka ndodhë që ka ndodhë? Pse sot duhet me rre vetveten? Mu bo krejt gjak me jau gërdit edhe jo muslimanëve islamin, për ata që mendojnë se ky është islam. Ky nuk është islam. Asnjëherë, për kundra zi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndaloi rrepsisht që muslimanit kur ti ndodh një sprov, një vdekje, ta godet trupin e ti, ta rre vetveten. Kjo është ndaluar rrepsisht në islam. Ata e rrahin vetveten për ta lajt gjunahin që e kanë bërë atë kohë dhe e kanë tradhtu Husejnin. A kujti përngjan kjo? Kujti përngjan? Kjo ju përngjan krishterëve, të cilët mendojnë se gjunahin e Ademit alayhis salam e bartën gjithë njerëzit me radhë derisa erdhi Isa alayhis salam dhe e flijoi vetveten për t'ia lajtë njerëzve gjunahet. A e bartë ti gjunahun e babgjishit tënd, e stërgjishit tënd, e ati që ka qenë para 500 vjetëve, ti ki gjunah? A jo, ti s'ki gjuna, ti nuk i përgjithsi. Ata e kanë marrë këtë prej nga, prej fesë krishtere, dhe e rrahin vetveten. Kanë thonë disa dietar, kjo nuk ndodhë rastësisht. Nuk është rastësisht kjo që ata me rre vetveten me kamxhik. Ka këtu një urtësi. Cila është urtësia? Dihet mirë se islami për ata që shpifin nderin e muslimaneve ka caktu dënim për shpifje nga 80 kamxhik. E këta që janë sot me miliona, s'ka kush me ju dhonë nga 80 kamxhik, apo edhe ma shumë, për atë që shpifin ndaj Aishës radiallahu anha dhe thonë Aisha ka bo zina, bashortja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë zinaqare. Allahu Azza wa Jall u aban që me dorën e vetë ta rrahin vetveten. Kjo është dënim prej Allahut. Kur isha ata njerëz, dije që Allahu është duke i dënu për shkak gjunaheve dhe kufrit që e kanë. Shpifja ndaj Aishës nuk është vetëm gjuna, po është edhe kufër, nga se Allahu zbriti ajete prej mbi 7 kaqijej dhe e ngritin derin e saj dhe e pastroj moralin e saj, dhe ai që e shpiv Aishën radiallahu anha nderin e saj, ai automatikisht ban kufër. Pra kjo është një devijim krej tjetër, dhe kjo është rreziku i shumë milionave që sot njerëz i shohin dhe i logaritin brenda kornizave të islamit, e që ata nuk kanë bëjnë fare me islamin. Pra kjo ditë e madhe, kjo ditë e bereqetshme, është ditë ibadeti, është ditë agjërimi, është ditë madhërimin dhe Allahut subhanu e tala për ta fitu shpërblimin Allahut.